Për çfarë tash më? Po mirë, unë do t'i them pleuratit mos të ngacmoj. Do të thonë zotria thotë tash që ne duhet ta diktojmë Amerikën se çfarë politike më bë Amerika, se si ta marri, si ta marri Amerika Vučićin, ta marri seriozisht apo jo? Pleurat, pse e ngacmon Bakun te kjo pjesë që nuk e do, nuk, domethënë ti e do më shumë Shqipërinë se sa ai. Unë dyshoj që do atë shumë sa që po e merë thjesht. E ka ngri një president, e ka bo një kësa. Unë me dyshimet e njerëzve, mor zotri, se kam gjona tjera për të bo. Me umorë me dyshimet e shdo njeri u. Qfar gjera? Qfar gjera? Punët t'i shërbej familjes time, t'i shërbej punës time, t'i shërbej atë dheu tim. Kjo është patriotizmi. Nuk është patriotizmi me shah Amerikën që si tregon vendi Vučićit se është fashist dhe nëzori një flamur. Që është duke ngritë Serbia në Balkan, është duke bo vegel e Rusis, është duke mashtru Evropën, është duke pretendu t'i hisive Amerikës. Edhe ne po rrim heshtje, Shqipëria me kryeministrin e Tiranës rrim heshtje. Ju e merrni shumë vjet. Po çfarë do bëni? Është që nuk budon të ndodh. Çfarë do bëjnë to? Çfarë do bëjnë? Çfarë propozon ky? Duhet reagimi ashpër, reagimi ashpër, duhet që njëherë për gjithmonë. Cili është reagimi ashpër? Dy ka një ulje në dy në dy karrika nuk mundesh. Po. Me ata o je me Evropë. Po. Kaç, këtu për vëndam. Jo, të e mor një lef, një flamurën më bashkë dhe... Po sugjeroje, pëse nuk e sugjeron Europës ti? Këtu duke në dhe atu sërbi një akor. Leurat, ti refuzon, një pyetje kam, ti refuzon të shosh gjdo ndeshet të Serbis në kampionate? Gjithmonë. Gjithmonë. Gjithmonë e refuzoj me shiku deri sa Serbia nuk e heq nacionalizmin fashist në krye. Me presidentin që ka dhe partit cilat janë nacionaliste refuzoj dhe refuzoj tjem duhet kjo vendim okay, që ta pyes dhe Bakun mi këtu mendojnë që duhet të ndrojë një vendim në koncept foli për reagim të ashpër po çfarë pse nuk ja sugjeron Europës kryet Amerikës ja pra ja dhe sugjeron kështu mendon se ja kam sugjeruar nëpërmjet studios suaj okay publikisht ja sugjeron okay dakord shumë mirë më vjen mirë publikisht atë më vjen mirë por refuzimi që i bëhet për shkak një sporti për shkak sporti është sport më zotri sporti është sport për mua kaq më fal ata bëj një pyetje sporti është sport ku ka lufta kraci Serbi ku ka nis lufta kraci Serbi nga kush a din ku ka nis lufta e di po e ku nga kush? Ke ndeshja... Nga kush ka fillu? Po, edhe? E po të njëtë në voqiqe ta në. Apo e bënd të njëtë në voqiqe ta? Qfar po bëndoj? Apo provokon? Apo... Edhe qfar duhet bëjmë ne? Edhe nuk duhet ashoj dhe... Po mirë, Baku s'mundet të refuzet qikoj ndeshje të Serbis... Unë jam gazetar sporti mërë zotri, do shikoj zdo ndeshje të gjdo ekipin bot! Po shikoj mërë, po ti mos fol me... Me qëtësime dhe onë e kanë një flamur gjithën e një në regull. Edhe qaqë. Po kush tha që mund duret... Digjo, kush më tha, kush tha ty që mund duret në regull? Po e them fillim të një... A ka... Or zotri, a... Digjo... Ti dhe që nuk ka lajmë. Po s'ka lajmë pra... Nuk ka lajmë, për faktin që... Po shive, nga nuk... Po digjo, po nga... Po digjo, nga nuk ka lajmë, ty thot që... Ti the që është në rregull. Po përse, dakord, po përse në një ndeshje pikërisht me Zvicrën, është Serbi Zvicër në një ndeshje të tillë. Ora ato janë nacionalist fashist, atyre i ka ngel viti 0, ato këtu janë. Edhe Vučić thua këtë rast? Vučić. Po patjetër, po pse? Okej. Po pse? Dash dolën. Urdo? Duhet të merret një mas në këndvështrimin tënd për këtë gjë? Po çfarë masë të merret? Nga kush? Merret një mas, flas edhe nga institucionet të cilat drejtojnë gjithë skemën e futbollit. Ja. Nuk ka. Sepse nuk e nxorri aty në fush. E kuptoj. Për shembull, po të ishte një flamur aty në fush mes ky flamur që kishte Vučić, po t'ishte i madh aty në fush, UEFA si organizatore e ndeshjes duhet ta hiqte para ndeshjes. Siç duhet ta hiqte në Çeki ato flamurin që i vun X. Kemi parë ne për shkakun skena të tilla nga figura të tjera të rëndësishme të politikës në